edhe pasi që e sqaron, pasaj sjell disa lloje të adhurimeve, e cilat njeriu ka obligim të avëshoj Allahun subhanahu wa taala. Po tani soi të avëshoj Allahun subhanahu wa taala me këto adhurime. Pa çka do të autori u anwa'u al-ibadati allati amara Allahu biha. Dhe lloje të adhurimeve me të cilat Allahu ka urdhëruar, mithlu al-islami, siç është Islami. Wal imani, apo imani, wal ihsani, apo ihsani, ba mirësia. Pastaj thot, wa minhu dua, edhe prej adhurimit, prej ibadetit është duaja, wal khawfi, frika, për Allahun, wal raja, shpresa në Allahun, wal rakbatu, wal rahme, dëshira, edhe rahme gjithashtu është lloji frikës, që nga mesharu. Ul khushur, për ulja ndaj Allahut, ul khashja, që gjithashtu është me pas frikë Allahun me dije, ul inabe, këthimit e Allahu, subhanu ta'ala, ul isti'anë të kërkimi ndihmes, ul isti'anë të kërkimi strehes, ul isti'gathë të kërkimi shpëtimit, ul dhebhu serja kurbanit, ul nëdhru zotimi, وغيري ذلك من العبادة التي أمر الله بها فتتيرا في أدريما مثل الله قرنو كلها لله تعالى فتجدك تأدريما إتاكوين متم الله لأرسوا تجدك تأدريما إتاكوين متم الله لأرسوا وعليه السلام والدليل قوله تعالى وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله فتأرغمان فركت يمشارك الله نسول الجنة إذا تطمئ وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا Po që vendet e sejdës, apo gjymtyrët me cilat bëjmë sejdë, janë vetëm për Allahun. Pa ndaj mëse lutën, i mëse adhuroni askën tjetër krahës apo zbashkë Allah. فَمَنْ صَرَفَ مِنْ هَشَيْءًا لِغَيْرِ اللَّهِ فَهُوَ مُشْرِكْ Kafir. E aji thot që një për këtyre adhurimeve, ja drejton dikuj tjetër përveç Allahut, atëra është i llojtar, edhe është kafir. والدليل قوله تعالى ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربي فتترجمان برتقين في آيات الله والله ثبت من سورة المؤمنون آية نشن اشتطمت آية سلي اللوت أبا أدران نتدروا أرتيتر نزاد تيتر زباشكو أبا كراهس الله برتسلي نقار قمانت فتتر لغاريتي دوتيت الله Innehu la yuflihu al-kafirun, thot vërtet, jo besimtarët nuk do të shpëtojnë. Wa fil hadithi ad-du'a mukhul ibada. Sa do ka një hadith që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, duaja është esenca, thelbi i adhurimit. Thelbi i adhurimit. Wa dalil qawluhu ta'ala, thot argument për këtë një fjalë të Allahut, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Dhe Zoti juaj ka thënë, lutni mua, unë ju përgjigjem juve. Inna alladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhili. Sa thot vërtet ata që tregohen me ndjemllaj, ndaj adhurimit tim, ndaj ibadetit tim, ata do të hyjnë në xhehenam të poshtruar. Po këto fjalë të Allahut janë në surën Ghafir ajeti 60.